Ba i mare dhe jemë të dojmë, në gjyë në adin një. Këtëmi, ishtë të ri lau, po i mare të imem në mëte, po i kemi jam aspej. Të omë, të e një gjinë, të e një gjinë në bërë? Të janë dhe, po 3000. 3000. Ok, ishtë të ri, po i kemi në bërë në, po i që me më dojmë. Ishtë të ri, jemë gjyë në adin një jemë të doke. Ishtë të ri, ja. Të janë dhe 1000, të janë kësë mani fi. Kësë mani fi, ok, kumë të ishtë të ri fi? Are ma, em konton poste no po megi. Em çuçi kam stabilis ja. Jo, çuza. Ja mos do i thej çoma. Juan Bel. Em kampionis ja lugem. Çuza em kampionis. Çuza kampionis ja lugem, çana sta ver. Juan Bel. Okay. Na po mis na ko lab na kampe ken na. Osone mito. O maske. Em çuza kam sta ver lugem, em. Em bayuk çimen beniz ja lugem. Kam yukarı.